Zoti Strazimiri, ju përshëndes nga Report Televizion, më dëgjoni? Po shenja? Report Televizion, Andi Kapxhiu në studio. Ju përshëndes. Kemi dhënë një intervistë bashkë, apo jo? Urdhë? Po, ju kemi kontaktuar, jemi në transmetim të drejt për drejt. Të lutem, do t'ju pyes për... Jam unë, nuk jam unë jetim në transmetim drejt për drejt. Po, pa tjetër. Jemi transmetim drejt për drejt dhe ky komunikim që bëjmë së bashku është drejt për drejt. Jo. Nuk kam ndërmend të jap përgjigje sepse ti nuk është se do të vërtetën. Dakor? Jo, unë dua versionin tuaj zoti Strazimiri, lidhe me një foto që po shoh unë dhe gjithë televizionistët në ekran. Jo, nuk do asnjë version. Ti po të kishe pas, po të kishe dashur versionin që marr me Armando Prengën. Po ti nuk do version. Dhe në këtë mënyrë, mua nuk më duket as etike të marrësh në telefon dhe thua shikoj se jemi në transmetim drejt për drejt. Transmetim drejt për drejt e ti nuk jam unë. Jo, ky komunikim që po bëhet në transmetim drejt për drejt, unë shoh një foto. E ke bërë gabim të, ta është një gabim. Në ekran dua një koment, një reagim tuaj. Jo, nuk do të vërtetën ti. Po doje të vërtetën merresh me Armando Prengën. Ma kupton, po të doje, po të ishe duke të vërtetën. Zoti Strazimiri, unë personalisht si punojnë si Report Televizion apo edhe Report Televizion ka ndjekur pasapi atë se çfarë ka ndodhur gjatë gjithë ditës sotme. Kan folur gjithë eksponentë Partisë Demokratike. Keni bërë shumë mirë që keni ndjekur hap pasapi. Atëherë dua një koment lidhur me këtë foto që unë shoh në ekran, nëse gjithmonë, nëse është e mundur. Unë personalisht dhe televizioni ku punoj nuk ka lidhje me atë që ju thoni. Ju e keni vendosur. Në lidhje me Armando Prengën. Jo, ti nuk do të vërtetën zotëri. Ta fash dhe Po ju pyes cila është e vërteta juaj në lidhje me këtë foto që unë shoh në ekran. Ky ka qenë në fakt një komunikim me zotin Strazimiri, nuk ka dashur të sqaroj të vërtetën, më është drejtuar mua apo si punojnë si këti televizioni që nuk duat vërtetën, unë pikërisht atë doja që zotin Strazimiri, deputeti Partisë Demokratike, t'jepte versionin e ti në lidhje me këtë foto që shohim në ekran,